Ndërkohë, miq, në këtë moment mua më vështirësohet prezantimi i programit. Sepse për herë të parë kam ftuar në program njërën prej vajzave të mia. Edhe ajo është një nga produktet e Artfestit, ka qenë pjesëmarrëse e këtij viti dhe është vlerësuar me njërin prej çmimeve të Artfestit. Dhe ka fituar të drejtën për të qenë pjesë e festivalit të këngës në radio televizion. Ju do më mirë kuptoni që unë nuk do të them asnjë gjë si që bëj zakonisht me vajzat që ju them fjalë të mira të gjithave, absolutisht sepse i meritojnë, por për të ruajtur etikën dhe për të qenë fair me ju, dhe besoj dhe vajza ime më mirë kupton, unë do të prezantoj emrin e saj dhe besoj që ajo do të justifikoj fjalët e pathëna të nënës saj sot me punë, me thjeshtësi dhe me aty që një njëri e bënd tjetë artist. Luna Çaushollit. Luna Çaushollit.